Ka qenë që financohen nga droga, që bëjnë trafik të njerëzve, edhe që janë të terroristë, në fakt janë të lidhur me grupe terroriste. Këto janë tri islamista. Edhe shqiptarët kanë propagandunë se gati, me si Serbia disa. Po edhe disa gazeta. Po si do qoftë, beteja ka qenë e vështirë edhe në planin kombëtar dhe planin ndërkombëtar, sepse në periudhën kur ne kemi fillu, ka qenë Ramizalia në pushtet. Pas ta erdi Berisha, dhe ishte LDK-ja tani në raportet tjera me Shqiprin, shtetin, me Shqipëri. Dhe njerëzit që vinin, që shkonin, di që kanë folë keq për neve. Kur u shkrin marrëdhënie tuaj me Berishën, apo asnjëherë nuk u shkrin dot? Gjithmonë i kom pasë të mira me Berishën. Vërtet? Po, kur si kom pasë marrëdhënie të këqija. Edhe kur s'ka qenë president, unë jam njohë me Berishën. Edhe sot si kom të këqija unë. Atje që kanë ata me Berishën është problem tjetër. Cili ka qenë roli? Por Berisha, normalisht që e ka ditë që unë jam i lidhun me socialistat, po Berisha ka qenë president dhe unë në zyret Berisha, si mi sërë kom desht, ose në zyret në gjitun me Berishën, te ka dem Qoponi që ka qenë këshiltari ushtar aketi, dhe që ja ka qurë raportet, kom shku, sërë unë e kom desht. Janë dy momente tash, themi negative në këtë rëfimin që përbën. E para, pse kishte në fillim pjestar të UÇK-së cilët dilin me grushtin lartë? A është qaruar ndë njëherë si ka ndodhur ajo pamja famshme në media ndërkombëtare me ushtarët që dilin me grusht?